Festivali ndërkombëtar i filmit Tifo dhe në Tetov, pavarësisht trethanave me pandemin, edhe këtë vit ka arritur të organizoj edicionin e 10 të festivalit. Prej nesër deri më 3 shtator në Qendrën për Kulturë në Tetov do të mund të ndiqen filma që janë të prodhuar në rajonin e Ballkanit, ku do të shfaqen gjithsej 5 premiera me regjisor të kalibrit europian dhe atij nacional. Berat Asani, drejtori festivalit ndërkombëtar të filmit Tifoda, para mediumeve shpalosi programën dhe mënyrën se si do të funksionojë festivali këtë vit. Dështoi se me përzgjedhjen e filmave janë munduar të përshtaten çdo komunitet etnik, grup moshe apo kategori tjetër të njerëzve. Në këtë kohë të vështirë, po përsëri ne bashkë me ekipin në një punë një vjeçare arritëm me sjellë këtë program edhe me prezentu për një javë rresht më shumë se 50 filma, cilët do kenë karakter të vetin garus dhe jo garus. Kemi pas një fluks të madh prej 3013 filma gjithsej këtë vit, ku janë selektu në filma garus rreth 25 filma, filma balkanik dhe filma metrazhit shkurt të kategorisuin panorama, cilët ngërthejnë gjithë botën dhe Evropën përgjithësi. Festivali për herë të parë do të hapet me filmin e regjisorit të tovar Arben Thaçi i Treturi. Festivalin e hapë me filmin debutues të metrazhit të gjatë të regjisorit nga Tetova Arben Thaçi, i cili do shfaqë filmin i Treturi. Kemi nderin që pas 10 viteve festival do hapim festivalin me një film të një autorit ton nga Tetova. Festivali do përmbajnë programe dhe filma për fëmi, ku është filmi Roka ndryshon botën, që do shfaqet në hapësirën e gjimnazit të shkollës 7 Marsi. Filmat me trajë gjatë tjerë do shfaqet në hapësirën e Palatit Kulturës. Tifoda u bën thirrje që ardhashësit të respektojnë protokollet kundër virusit COVID-19.